Lideri opozitës Edi Rama rrëzoi çdo shans për të negociuar me mazhorancën informatimin e emrave të Komisionit Qendror Zgjedhor, në një kohë kur sipas demokratëve largimi i LSI-s nga qeveria prishi balancën në këtë institucion. Ne do ta respektojmë deri në fund dokumentin themelor të zgjedhjeve. Dhe prandaj edhe as do të tolerojmë shkeljen e njashme të kodit për të uzurpuar politikisht KQZ-n, as do të bëjmë pjesë e kurrfarë marrëveshje që anashkalon kodin zgjedhor me demek për të zgjidhur problemin e krijuar nga kalimi i LSI-s në opozit. Sepse ky problem thjesht nuk ekziston. Dhe as PD-ja, as PS-ja, as LSI-ja, as PBDN-ja që kanë propozuar antarët e sotëm në KQZ nuk kanë më asnjë lloj të drejte të ndërhyjnë në përbërjen e KQZ-s. Por në momentin kur antarët e KQZ-s marrin mandatin, janë të pavarur nga partit dhe nga kuvëndi. KQZ-ja është një institucion që duhet të administroj zgjedhjet në mënyrë krejt pavarur nga partit dhe çka është sot e rëndësishme të theksohet, është se KQZ-ja nuk ka asnjë varësi nga kuvëndi i Shqipërisë. Kreu i PS-s duke i referuar apelit të ndërkombëtarëve shton se KQZ-ja nuk duhet prekur, pasi me zgjedhjen e antarëve ajo del nga kontrolli partiak. Kjo është një shkelje kaq e hapur dhe kaq brutale sa asnjëherë më parë nuk ka qenë ulëritës fakti se shkelja vjen nga pala në pushtet. Ky është momenti që Saliu të mendoj si të iki me nder nga pushteti. Jo si të ri me pahir në pushtet duke çnderuar Shqipërinë. Dhe kontributi për një rotacion paqësor të pashmangshëm tani më, por me zgjedhjet lira dhe të ndeshme, padyshim do të bënte që kryeministri Nike nesër të kishte një arsye për të krenuar të paktën për mënyrën se si iku, sepse për mënyrën se si ndënjën atë zyrë është tani më i dëmkosur me vullën e dështimit. Burime pran Partisë Demokratike thanë për Vision Plus se janë në kërkim të një zgjidhje konsensuale e apeluar fort mbrëmjen e Sejntes edhe në një deklaratë ambasadës amerikane në Tiranë dhe zyra e BE-s dhe OSBE-s. Megjithatë, deri tani mbeten rend në ditës votimi për të hënën i shkarkimit i Liran Muos dhe zvendësimin e tij me njëri nga emrat e propozuar nga Partia Republikane. Selia e Washingtonit u shpreh qartë se KQZ nuk mund të ndryshojë dhe antarët e saj humbasin se qeni përfaqësues partiak në momentin që ata bëjnë betimin duke bërë institucionin e pavarur.